gjom rekulli, që se ka varë kura, me ngjyra loj lojshme, është ndërtua një ura. është gjë e papat, në mënyrë shkëshqyet, i ka lidh dy kodra, me hajtë për kryet. Shkronja y, ylberi. Një ditë thjeshte, miliona vjet më parë, dielli shëtiste në qiell dhe hidhte rreze për të soditur tokën. Bejfas ato u ndalën mbi një grumbull milingonash, që shkonin e vinin pa pushim dhe çonin në fole ushqime më të rënda si trupi i tyre. Atë qas, diellin e mbuloi një re e zezë. Pikat e shiut u derdhën mbi tokë me rëmbim. Dielli u shqetësua për milingonat punëtore. Ato të të mbyten, mendoj dhe ju lutë shiu ta që të sonë të vrollin. Shiu ju vin. Dielli hodhi vetëtim të reze dhe pa që milingonat i anisen punës për sëri. Undje i lumëtur, ashtu si ndihet kush bën të mira. Bej pas largë në qiell mbriti një hark i madh me 7 ngjyra të mrekullueshme. Ishte ylberi, buzqishja e diellit.